Kush është personi që bëri transplant me zemrën e derit ja e kaluara erët? Historia e transplantit të parë të zemrës nga deri tek njeriu tronditi komunitetin shkencor në mbar botën. Sipas mediave rezulton se pacienti amerikan David Bennett ka një të kaluar terët. Bennett mësohet se 34 vjet më parë goditi me thik një burr duke e paralizuar atë. Nga goditja e Bennett, personi i dëmtuar përfundoi në një karrige me rrota dhe kështu mrekullia e Baltimore-it trondit por për një tjetër arsye, për të raportuar gjithçka drejt për drejt në një program televiziv, siç raportohet nga BBC. Ishte Leslie Schumacher, motra e Eduard Schumacher, plagosur në shtëpi në vitin 1988 nga Bennett. Vajza ime më dërgoi një mesazh me lajmin duke shtuar: "Mami, ky është njeriu që goditi me thik Xhaxha Edin." Bennett ishte dënuar me 10 vite burg për sulmin i shkaktuar për arsye xhelozie, për shkak se gruaja e tij ishte ulur në këmbët e Schumacherit, gjë që ka ngjallur xhelozi vetvrasëse në konsciencën e burrit të saj. I plagosur rënd, Schumacher ishte i paralizuar dhe më pas mori një goditje shkatëruese në vitin 2005 dhe vdiq në 2007. Ai është portretizuar si një hero dhe një pionier, akuzon motra Schumacher duke i referuar Bennettit. Por kjo nuk është e gjitha. Unë mendoj se mjekët, ata që kanë bërë operacionin duhet marrin lëvdata për atë që kanë bërë, jo Bennett, thotë e hirituar motra e Schumacher.